Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona ku në ditën ndërkombëtare kundër ndëshkimit të dhunës ndaj gazetarëve, presidenti Ilir Meta ka bërë një analizë të situatës së mediave në vend. Meta shkruan se liria e medias në vendin tonë është përkeqësuar ashtu si mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve. Pas raportit të Freedom House për lirinë e medias, ku Shqipëria ka zbritur në 7 vende në indeksin botror të lirisë së medias, vjen një reagim nga presidenti i vendit Ilir Meta përmes një mesazhi. Presidenti Meta thekson se liria e medias është fatkeqësisht shumë e përkujsuar ndjeshëm në vendin tonë. Mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve gjithashtu. Censura dhe autocensura ndjehen qartësisht në raportimet e tyre të përditshme. Presionet politike të skajshme dhe të shumëllojshme kanë mbyllur emisionet televizive dhe kanë larguar nga ekranet figura të spikatura të gazetarisë, ndërsa panelet e emisioneve politike të mbrëmjes më shumë orientohen nga interesat e oligarkëve dhe PPP-ve se nga interesi publik dhe kombëtar. Shumë portale në të zeze kanë ngritur fake news në sistem, duke vënë në shërbim të shtetit të propagandës, ndërsa praktikat e kasetave të gatshme dhe të transmetimeve me regji qendrore po punohen gjithmonë më shumë televizioneve. Një nismë ligjore antishpifje e propozuar nga qeveria të ronditi thellë komunitetin e gazetarëve dhe organizatave botërore që monitorojnë lirinë e medias në vendin tonë. Zëri i Amerikës dhe Deutsche Welle bejojnë të mbeten të vetme burime informacioni të besueshme për shqiptarët edhe 30 vite pas rënjes së komunizmit për shkak se mediat shqiptare bejojnë të trysnohen e shantazhohen në kurrizë të raportimit të lajmeve të vërteta duke humbur besueshmërinë në sy të opinionit publik. Shqetësimet e gazetarëve të terrenit nuk dëgjohen, ndërsa shumë pronarë drejtues mediash që përfitojnë burime financiare të dyshimta apo nga fondet publike të qiren paturpsisht për lirinë e medias. Edhe sot, askush nuk i di autorët dhe urdhëruesit e sulmit me armë ndaj banesës së familjes së gazetarit Klodiana Lala apo rrajës babare të gazetarit Elvi Fundo, edhe pse për këto dy raste pati nisur një hetim shtetëror. Për të gjitha këto arsye, jo vetëm Shqipëria, sipas konkluzioneve të organizatës së gazetarëve, Reporterët pa kufi ka zbritur në 7 vende në indeksin botëror të lirisë së medias. Freedom House ka ngritur alarmin se media në Shqipëri është pjesërisht e lirë. Konkluzionet e misionit për lirinë e medias të 7 organizatave globale të raportit OSBE-ODIR gjithashtu kanë tërhequr vëmendjen për gjendjen e përkeqësuar të rëndë e tepërshqetësuese në të cilën ndodhen gazetarët në Shqipëri. Pa media në lirë dhe të pavarur, rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian thuajse është e pamundur. Ndaj sot, në ditën ndërkombëtare për të dhënë fund pandëshkueshmërisë së dhunës ndaj gazetarëve, apeloj me forcë. Heqë dorë nga dhuna fizike, psikologjike, kërcënimi, shantazhimi dhe çdo lloj presioni nga ato që të vijnë ndaj gazetarëve. Shpreh solidaritetin tim të plotë me ta dhe inkurajoj të vijojë misionin e tyre me guxim pa u trembur në funksion të interesit publik e kombëtar, transparencës e llogaridhënies në çdo nivel shtetëror, duke dënuar me forcë dhe ashpërsi çdo formë dhune ndaj raportuesve. Theksoj se fjala e lirë dhe liria e medias janë një kusht i pazëvendësueshëm për respektimin e të drejtave të njerëzit në një shoqëri demokratike.